Merrni masa urgjent veçanti sa i përket jetës njerëzve. Këto përmbytje janë të parashikuara, kemi marrë çdo masë të mundshme në të gjitha aspektet. Përkeqësohet situata nga rreshjet në orët e pasdites, studia vjen nga jugu, por përmbytje janë shënuar në veri. Shënohet viktima e parë, ndërpritet mësimi. Qëndron e bllokuar prej disa orësh autostrada Tiranë-Durrës, niveli ujit bllokon automjetet në rrugë, policia përpiqet të devijojë qarkullimin. Replika në kuvent për shumën e përdorur nga Partia Demokratike për lobim, prokuroria Vione Timet kërkon nga KQZ-ja dosjen që Selia Blu ka paraqitur për shpenzimet e fushatës. Jetuesit italianë akuzojnë shqiptarin si kreun e grupit kokainës në Brescia. Në Catania arrestuan 36 trafikantë të Cosa Nostrës, kokaina shpërndaj nga një 6 vjeçar. Rusia akuzon SBA-n se po kërkon të provokojë Korenë e Veriut që të intensifikojë programin e saj bërthamor. Lavrov refuzon thirrjen për sanksione. Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Viktima e pare e motit të keq që ka përfshirë vendin është një elektricist në Fier, i cili humbi jetën ndërsa po punonte për riparimin e një defekti. Ndërkohë, përmbytjet nisën në Shkodër, ku mbi 150 hektar tokë dhe disa banesa janë në ujë, ndërsa 2 banorë në rrezik u shpëtuan nga efektivet e FNSH-s. Vlora dhe Fieri janë qarqet më të rrezikuara që pas rreshjeve intensive dhe të gjithë tashmë i kanë syt nga niveli i lumit Vjosa. Banorët kanë nisur të marrin masa individuale, por kanë refuzuar thirrjen për evakuim vullnetar. Ministria e Mbrojtjes apeloi qytetarët që në vijim të ndjekin me kujdes udhëhimet e emergjencave. Një elektricist 50 vjeçar është viktima e parë e motit të keq që ka përfshirë vendin. Sabri Vringa ra në kontakt me rrymën elektrike, ndërsa po punonte në riparimin e një defekti në fshatin Kurian. Studia me rreshje të dendura e erëra të forta që ka përfshirë vendin vjen nga jugu, por përmbytjet e paralajmëruara nisën nga veriu. Në Shkodër, me 150 hektar, kryesisht tokë bujqësore dhe zonë kënetore janë në ujë, ndërsa rreshjet intensive të pasdites dhe prurjet në lumin Kir vunë në prezencë ujë disa banesa në zonën e rrethinave. Përpasoj 2 persona të rrezikuar u shpëtuan nga përmbytja, fal ndërhyrjes së efektivave të forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Në mbrëmje, problematikat u theksuan edhe në Gjirokastër. Prurjet e prejve malor rrezikojnë rreth 20 familje të komunitetit rom që jetojnë në periferi, ndërsa rruga që lidh qytetin me aksin nacional drejt Kakavijës u bë e pakalueshme nga këmbësorët dhe i vështirë për mjetet. 2 lagje janë në rrezik për mbytje në Fushkruj, pasi niveli i lumizes ka arritur deri vetëm në 1 metër poshurës. Zonat e rrezikuara në Vlori mbajnë syt nga niveli i Vjosës, e cila orë pas ore po rrit prurjet, ndërsa në Risili të Llakatundit 3 familje kërcënohen nga prurjet e Shushisës. Shtabi i emergjencave thotë se po ndjek situatën hap pas hapi, ndërsa problematike mbetet furnizimi me energji. Shushica ka dalë në disa zona nga shtrati, por prurjet e Shushicës nuk kanë mbritur akoma në Vjos, në territorin e njësisë administrative në Vosel. Banorët e zonave të rrezikuara kishin nisur më herët përgatitjen duke ndërtuar barikada me thasë rëre pranë shtëpive dhe bizneseve, por thirrjen për evakuim vullnetar, të gjithë e kanë refuzuar. Po tepër të rrezikuar, se në 2015 u përmbytëm. Edhe banorët e Ferrasit në Fier, në anën tjetër të Vjosës, po përgatitjen, por kritikojnë se nuk kanë pranë autoritetet lokale. Ja kemi ngritur këto, ja do marthas me rërë, do mbyll derën këtu. Çfarë masë do marr tjetër? Ndërkohë lumi Shkumbin rrezikon ujësillësin e Cerrikut, ku rreth 20 familje janë paralajmëruar të qëndrojnë gati për evakuim. Ndërkohë Bulqiza rrezikon të mbetet pa ujë të pijshëm pasi tubacioni kryesor rrezikohet nga rrëshqitja e stogut të Kromit në zonën D të minierës së Bulqizës. Përballë paralajmërimit se gjendja mund të përkeqësohet në orët në vijim, Ministra e Mbrojtjes Olta Xhaçka u kërkoi qytetarëve në të gjithë vendin që të ndjekin çdo udhëzim të dhënë nga shtabi i emergjencave. I bëj apel të gjithë qytetarëve, veçanërisht në zonat e prekura apo të riskuara nga rreshjet, që të ndjekin udhëzimet që po u jepen dhe do të vazhdojnë t'u jepen nga zyrat e emergjencave civile. Në të gjitha bashkitë e rrezikuara nga përmbytjet u mblodhën shtabet e emergjencave që vendosën gatishmërinë për çdo situatë të mundshme në vijim. Ndërkohë, shirat e parë në Tiranë kanë shkaktuar kaos edhe në autostradën Tiranë-Durrës, ku policia ka njoftuar bllokimin e qarkullimit. Përballë një karburanti, niveli i ujit ka shkuar mbi 0.75 metra, çka ka detyruar edhe drejtuesit e automjeteve të mbesin në vend për shkak se një pjesë e tyre kanë hyrë në ujë. Po ndishin në këto momente dhe pamjet e drejt për drejta nga autostrada Tiranë-Durrës, e cila vijon edhe në këto momente të jetë bllokuar.
Policia njoftoi se do të devijojë qarkullimin e makinave në rrugën dyqësore përballë me karburantin. Gjithashtu, policia rrugore bën thirrje që drejtuesit e makinave të jenë të kujdesshëm në këtë rrugë. Siç e shihni, vështirësia për të kaluar automjetet është tepër e madhe për shkak të nivelit të lartë të ujit. Makinat janë kthyer tek ktesa e Kamzës, ndërsa itinerari për në Rinas devijohet nga Kamza. Ndërkohë, gjithashtu është përmbytur edhe nën stacioni Kashari, duke lënë pa energji Kamzën, Laprakën dhe kombinatin. Situata vjen të jetë e vështirë, rreshet janë intensive. Këto janë pamjet e drejtë për drejta që na vijnë nga autostrada Tiranë-Durrës, të mundësuara nga operatori ynë Alban Xhokaxhi. Mjetet në këto momente dhe drejtuesit e tyre janë duke i shtyrë në këto momente pasi automjetet janë të fikura për shkak të nivelit të lartë të ujit. Gjithashtu bëhet me dije, por e mundsojnë edhe këto pamje për të parë pra se në çfarë vështirësie po kalojnë drejtuesit e mjeteve, pasi edhe rruga dyqësore është bllokuar, ka një trafik tepër të rënduar. Dhe kjo sigurisht edhe për shkak të nivelit të lartë të ujit, pasi disa mjete kanë mbetur pra në vend dhe nuk mund të lëvizin, ato duhet të zhvendosen mëtej nëpërmjet një karotreci. Situata është problematike dhe vështirë pasi intensiteti i rreshjeve edhe në këto momente që flasim vjen të jetë i lartë. Policia edhe në këto momente po bën orientimin e drejtuesve të mjeteve, por siç mund ta shihni, vjen të jetë një situatë problematike në autostradën Tiranë-Durrës, ku edhe njëherë kujtojmë se makinat kthehen te kthesa e Kamzës, ndërsa itinerari për në Rinas devijohet nga Kamza. Ka pasur gjithashtu përmbytje edhe te nën stacioni Kasharit, duke lënë pa energji Kamzën, Laprakën dhe kombinatin. Kjo pra është situata problematike në autostradën Tiranë-Durrës, siç mund ta shihni edhe nga pamjet e drejtë për drejta që ofron kamera e Ora News. Niveli i ujit ka shkuar mbi 0.75 metra, që i ka detyruar pra drejtuesit e automjeteve të mbesin në vend për shkak se një pjesë të tyre pra të automjeteve ka hyrë ujë dhe ato e kanë të pamundur të lëvizin prej aty. Mirë, ne do të vjojmë të mbetemi tek situata e rreshjeve dhe gjatë këtij edicioni informativ do t'ju mbajmë gjithashtu të informuar për situatën në autostradën Tiranë-Durrës. Rreshjet intensive të nisura gjatë mbrëmjes të së mërkurës kanë shtuar nivelin e ujit në të gjitha hidrocentralet e vendit, ku më kritike është situata në hidrocentralin e Komanit dhe Vaun e Dejës. Të dyja këto hidrocentrale janë në pikën kritike dhe nëse prurjet vjojnë me këto ritme, do të urdhrohet dhe hapja e portave, çka përbën rrezik për mbytyje të tjera për zonën e Nën Shkodrës. Rreshjet intensive kanë rritur nivelin e ujit në hidrocentrale duke ju afruar shumë nivelit maksimal të lejuar, çka do të thotë se në orët në vijim, nëse do të jenë të njëjtat ritme prurjesh, do të vendoset hapja e portave. Të dhënat e fundit të Ministrisë së Energjetikës thonë se hidrocentrali i Komanit dhe i Vaut të Dejës aktualisht ndodhen shumë pranë nivelit të lejuar në bazë të rregullores për menaxhimin e hidrocentraleve, çka përbën një alarm për përmbytje për zonat përreth që njihet si zona e Nën Shkodrës. Për të mbajtur nën kontroll situatën, KESH ka rritur prodhimin e energjisë për të shmangur shkarkimet. Aktualisht niveli në hidrocentralin e Komanit është 172.80 metra, ndërsa në bazë të rregullores Komani duhet mbajtur nën 173 metra. Edhe hidrocentrali i Vaut të Dejës është në kuotat e 73.81 metra, ndërkohë që niveli i ujit në këtë hec duhet të jetë nën 74 metra. Sipas të dhënave, aktualisht uji në liçinin e Fierzës është 268.45 metra nga 296 metra që është kufiri maksimal i lejuar.
Ndërkohë, në lidhje me situatën në infrastrukturën e kullimit dhe të mbrojtjes nga përmbytja, mësohet se të gjithë hidrovorët janë në gatishmëri përveç 2 hidrovorëve në Shkodër, të cilët kanë probleme me furnizimin e energjisë. Përjashto zonën e Shkodrës që të 2 hidrovorët i Velipojës dhe i Qasit nuk kanë tension dhe Eskavatorët e drejtorive të ujitjes dhe të kullimit në Lezhë, Fier, Durrës dhe Korçë po mbahen në gatishmëri për të mundësuar ndërhyrjet në rast të situatave emergjente. Stafe teknike të këtyre drejtorive po monitorojnë në terren situatën, sidomos argjinaturat mbrojtëse të lumejve. Në orët në vijim pritet përkeqësimi i situatës, pasi parashikohet intensifikimi i rreshjeve të shiut. Zonat më problematike në Shkodër rezultojnë të jenë Oboti, Dajçi dhe Velipoja. Banorët e këtyre zonave ndër vite janë izoluar nga situata e përmbytjeve. U janë shkaktuar dëme të mëdha materiale, por ende sot e kësaj dite nuk janë dëm shpërblyer për asnjë prej tyre. Portet janë të parët që janë paralizuar nga moti keq me erë të fortë dhe rreshje të dendura që kanë përfshirë zonat bregdetare. Forca e dallgëve arrin në 5 ballë në Bregde deri në 8 ballë në det të hapur në Vlorë dhe Durrës. Lundrimi i mjeteve është ndaluar, ndërkohë tragetet nga Italia pritet të mbërrinë me disa orë vonesë në Durrës. Moti i keq me rreshje të dendura shiu dhe stuhi të fuqishme ere që ka përfshirë vendin ton ka paralizuar portet kryesore. Puna është pezulluar deri në një njoftim të dytë për shkak të dallgëve të fuqishme në detin Adriatik dhe Jon. Kapiteneria e përgjithshme e porteve në Durrës ka urdhëruar pezullimin e lundrimit për të gjitha anijet e peshkimit, ndërkohë që edhe sektori ngarkim-shkarkimit në portin më të madh të vendit është bllokuar për shkak të erërave të forta. Sipas kapitenerisë, forca e detit arrin deri në 6 ballë në Gji, ndërsa arrin 8 në det të hapur. Erërat e forta kanë shkaktuar dallgë të fuqishme duke bërë që të ketë vonesa disa orëshe në mbritjen e 2 trageteve që janë nisur një natë më parë nga portet e Barit dhe Ankonës drejt Durrësit. Burime nga kapiteneria e porteve bëjnë të ditur se tragetet në fjalë pritet të mbrijnë gjatë pasdites në portin e Durrësit. Me urdhër të shtabit të emergjencave, puna është pezulluar në portet e Vlorës, atë të triportit dhe të jahteve. Lundrimi i trageteve dhe të gjitha mjeteve të tjera është ndaluar deri në qetësimin e situatës. Aktualisht forca e detit në Vlorë arrin 5 ballë në Gji dhe deri në 8 ballë në det të hapur. Puna është pezulluar gjithashtu edhe në portin e Sarandës. Tragetet e linjes Sarand-Korfuz dhe Anasjeltas nuk do të udhëtojnë deri në një vendim të dytë. Edhe anijet e peshkimit nuk lejohen të dalin në det. Ndërkohë, Ministria e Arsimit ka vendosur të parandalojë çdo lloj anomalie për shkak të rreshjeve, duke vendosur të pezullojë mësimin për ditën e premte në të gjithë vendin. Vendimi erdhi pas rreshjeve të rëna gjatë natës dhe parashikimit të emergjencave civile se në disa qytete pritet të ketë përmbytje. Dita e humbur e procesit mësimor do të zëvendësohet. Pezullohet procesi mësimor ditën e premte në të gjitha shkollat fillore, 9-vjeçare dhe të mesme. Ministria e Arsimit urdhëroi pezullimin e mësimit në datën 1 dhjetor për shkak të situatës së shirave dhe rrezikut të përmbytjeve. Vendimi i Ministrisë së Arsimit vjen pas të gjitha informacioneve dhe raportimeve nga zyrat arsimore rajonale, me qëllim që të mos krijohen incidente dhe situata të padëshirueshme. Autoritetet arsimore bëjnë të ditur se po monitorojnë situatën dhe se mësimi do të zëvendësohet një ditë tjetër. Një ditë më parë, emergjenca civile paralajmëruan në rreshje intensive dhe rrezik përmbytjesh, duke kërkuar nga autoritetet vendore dhe ato qendrore marrjen e masave përmes shtabeve të emergjencave. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar në lidhje me situatën e krijuar në vend si pasojë e motit të keq. Përmes një postimi në rrjetet sociale, kreu i shtetit shkruan se po ndjek me vëmendje situatën dhe masat që po merren për tejkalimin e saj në disa zona të përmbytura. Presidenti shton se solidarizohet me banorët e këtyre zonave dhe punonjësit e emergjencave civile, duke apeluar angazhim maksimal për sigurinë e jetës dhe të pronës. Në sallën e parlamentit, Lulzim Basha ka kërkuar nga kryeministri Rama t'i garantojë qytetarëve kujdes shëndetësor pasi gjenden në vështirësi për shkak të motit të keq. Basha tha se drejtues të pushtetit lokal ankohen se qeveria nuk ka kontakt me ta, por kjo u mohua nga kryeministri Edi Rama, i cili tha se kjo situatë është e paralajmëruar dhe se qeveria ka marrë të gjitha masat. Situata e rënduar e motit në disa pjesë të vendit ka bërë që kreu demokrat Lulzim Basha t'i bëjë thirrje kryeministit nga salla e parlamentit për të marrë masa për t'i garantuar qytetarëve kujdes shëndetësor.
Basha kërkoi që pushteti qendror të bashkëpunojë me pushtetin lokal, pasi të zgjedhur demokrat në përbashki, por dhe të tjerë janë ankuar për mungesë kontaktesh. Merrni masa urgjent veçanti sa i përket jetës njerëzve. Informacioni që më vjen mua nga Shkodra është që në zonat tëra, në Anë të Malit, në Gurxhi dhe në zonat tjera, mungon totalisht shërbimi shëndetësor. Mobilizoni urgjentisht të gjitha resurset shtetërore për t'u ardhur në ndihmë këtyre njerëzve dhe të koordinoni me pushtetin vendor. Jo vetëm të zgjedhur të Partisë Demokratike, por dhe të zgjedhur të partive tjera politike në terren, po ankohen për pamundësinë e kontaktit dhe koordinimit me pushtetin qendror dhe hallkat e pushtetit qendror. Nga ana tjetër, kryeministri Rama theksoi se kjo situatë është parashikuar më parë nga qeveria e cila ka marrë çdo mas, dhe ndryshe nga sa tha Basha, Rama u shpreh se qeveria po bashkëpunon me çdo të zgjedhur të pushtetit vendor. Kemi marrë çdo mas të mundshme në të gjitha aspektet për ta përballuar këtë vështirësi. Tani që po flasim, të gjitha forcat e organizuara të emergjencave plus të ushtrisë, të policisë, prefektët dhe strukturat e pushtetit vendor pa dallim janë të angazhuara. Po ashtu edhe për sa i përket aspektit të shërbimit shëndetësor, aty ku ai shërbim është i disponueshëm, është në gatishmëri të plotë. Moti pritet të përkeqësohet më tej në orët në vazhdim, ndërsa në disa pjesë të vendit është kërkuar evakuimi i banorëve. Seanca parlamentare ka nisur me replika mes kreu demokrat Lulzim Basha dhe sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste Tauland Balla. Ky i fundit ka deklaruar se do të dërgojë në prokurori kërkesën për ndjekje penale për Bashën, duke theksuar se 1 milion euro të Partisë Demokratike për të lobuar në SBA janë paguar në të zezë. Nga ana e tij, Basha thekson se gjithçka është bërë publike në deklarimet në KQZ. Partia Socialiste do të dërgojë për ndjekje penale kryetarin e Partisë Demokratike. Në nisje të seancës parlamentare, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla, nënvizon se Selia Blu i ka paguar kompanisë amerikane të lobimit nëpërmjet një kompanie offshore shumën prej $1 milion. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste i bën thirrje prokurorisë se nëse heshtja e saj e pashpjegueshme do të vazhdojë edhe nesër, ne do të jemi detyruar të paraqisim ditën e hënë kallëzim penal për shtetasin Lulzim Xhelal Basha si akuzuar direkt për këtë skem mashtrimi financiar me vullën e Partisë Demokratike. Por për Bashën, Rama ka zgjedhur njeriun e gabuar. Edi Rama nga gjithë njerëzit që mund zgjedhjen Partinë Socialiste dhe në grupin tënd parlamentar për të bërë furtunën e radhës në gotë me qëllim që t'i ikësh, pyetjeve që s'ju jep dot përgjigje, për Sajmir Tahirin tënd, për Habilajt, nga gjithë që zgjodhe i vuri gishtin këtij. Nuk e di, apo nuk do t'a dish, që ky ka rënë në rrjetën e hetimit për pastrimin e parave. Replika janë shkëmbyer edhe mes Elisas Piropalit dhe Sali Berishës. Dilni këtu dhe përgjigjuni, ku i ke gjetur ato para për të lobuar dhe për të nxirrë Shqipërinë? Ju lutem, atyre pyetjeve që ju bëra, ma mund t'i përgjigjeni që mos na e nxini faqen edhe neve, që kur kemi qenë të rinj kemi ngritur 2 gishtat për lindjen e Partisë Demokratike. Gishtat i ngrite kur ishe çups, po pastaj u futen kontejner. Ky është tragjedia. Qëndrimet e mazhorancës janë konsideruar prej Partisë Demokratike si shashka që kërkojnë të heqin vëmendjen nga situata e krijuar prej kanabisit. Prokuroria kërkon nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dosjen që Partia Demokratike ka paraqitur për shpenzimet në fushatën e zgjedhjeve parlamentare. Në qendër të hetimeve do të jetë kontrata e lobimit me 2 kompanitë amerikane si edhe burimi i shpenzimeve. Prokuroria e Tiranës ka vijuar hetimet për kontratën e lobimit të Partisë Demokratike, pas akuzave të Partisë Socialiste ku theksua se Selia Blu ka paguar 1 milion euro nëpërmjet një kompanie offshore. Organi i akuzës i ka kërkuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, si dhe vetë Partisë Demokratike,
të paraqesin dokumentacionin që kanë mbi këtë çështje. Mësohet se prej KQZ-s është kërkuar vënia në dispozicion të dosjes si ka paraqitur Partia Demokratike me faturat e shpenzimeve, raportin e auditimeve si dhe tabelat e plota së bashku me kontratat që ka dorëzuar Partia Demokratike mbi fushatën e zgjedhjeve parlamentare të vitit 2017. Po ashtu edhe Partisë Demokratike i është kërkuar paraqitja të dhënave të plota mbi kontratën e nënshkruar me 2 kompanitë amerikane, Binata Trade LP dhe Stonington Stranges. Deri më tani prej KQZ-s është deklaruar se gjithçka është publike dhe pasqyruar në faqen e internet të këtij institucioni, po të njëjtin pretendim ka dhënë edhe Partia Demokratike. Ndërkohë, mësojmë në këto momente se 2 elektricistë kanë marrë plagë të lehta në stacionin e Shkodrës dhe ata po transportohen në kryeqytet në Tiranë për mjekim më të specializuar. Gjithçka lidhet me situatën e përmbytjeve dhe pikërisht për të folur për këtë situatë, ne do të kemi pas pak të ftuar në studio në hapësirën e intervistës zëvendës ministrin e Bujqësisë, zotin Dhimo Kote. Kryeministri Edi Rama dhe kryetari i opozitës Lulzim Basha debatuan dhe u përballën me akuzat të ndërsjellta në parlament për sa i përket situatës ekonomike, por dhe gjendjes së krimit. Kryeministri cilësoi amendamentet e opozitës për buxhetin si rikthim të programit elektoral të 2005-s, të cilat sipas tij ndikojnë negativisht në ekonomi. Por Basha tha se ato amendamente bëjnë që buxheti të mos jetë instrument, siç sipas tij kërkon mazhoranca të pastrojë paratë e drogës. Në debat nuk munguan ironit mes tyre. Për më shumë se 2 orë, kryeministri Edi Rama dhe kryetari i opozitës Lulzim Basha u përballën në debate dhe akuzat të ndërsjellta në foltoren e parlamentit. Kryeministri Edi Rama u ndal tek secili prej 16 amendamenteve të Partisë Demokratike për buxhetin 2018, duke e theksuar se kjo forcë politike nuk ka vizion dhe rikthen programin e vitit 2005. Propozimet janë aritmetikisht rritje e menjëhershme 10% e borxhit publik. Rënje e menjëhershme e $710 milion të ardhura në buxhetin e shtetit. Por kryetari i opozitës tha se amendamentet synojnë që paratë e qytetarëve të orientohen në investim dhe mirëqenie dhe jo të vijnë në dispozicion të pastrimit të parave të pista. Pasoja kryesore dhe më e rrezikshme e kësaj qeverie është krimi dhe droga, dëmi më i rënd afatgjat që Edi Rama i sjell vendit është dëmi ekonomik. Sikurse dëshmon buxheti 2017, 2 janë qëllimet e politikës ekonomike. I pari është pastrimi i paras së prodhuar nga droga dhe krimi. Në parlament u debatua për ndërtimin e 3 inceneratorëve, ndërsa kryeministri sfidoi kryetarin e opozitës, duke theksuar se nëse ndërtimi i tyre kushton 400 milion euro, do t'jap dorëheqjen. Je gati t'japësh dorëheqjen? Nëse nuk janë 400 milion, je gati. Unë jam gati. Nuk presun t'japësh dorëheqjen edhe tani që do të faktoj se si gënjeve, sepse ti nuk e dhe dorëheqjen dhe nuk e jep dorëheqjen, sepse nuk e njeh dorëheqjen. Ti njeh pushtetin për veten tënde me çdo kosto për Shqipërinë. Të kërkoj ndjes unë se s'çekan 400, po çekan $385 milion jo euro. Nga diskutimet për krimin, buxhetin dhe ekonomin, kryeministri Rama dhe kryetari i opozitës Lulzim Basha u përballën dhe me akuza dhe ironi personale. Kryeministri tha se është i shkollës së Konicës dhe Nolit për përdorimin e sarkazmës, ndërsa i quajti Bashën të paaft në oratori. Shko në shkollë tek Faiku, edhe tek Imzot Noli dhe mëso të ndash thyerjet, sharjet, gjuhën e rëndomt të ati që i thot tjetrit horr, klon, kriminal, gjithë këto, a je ngelës në atë shkollë. Hyndot. Vetë mburja që del këtu dhe thua, unë jam oratori më i mirë, e ti s'bën, është kompleksi humsit, ke dhe kujtesën, ke dhe probleme e kujtesën. E di pse është kompleksi humsit? Se ti nga që ke kompleksin e humsit, ti nuk duron dot garë. Kjo të ka shtyrë në marrëdhënien me krimin. Kryeministri nuk i kurseu dhe ironit për mënyrën se si Basha mori drejtimin e Partisë Demokratike. Ke një lodër në dorë që ta kanë falur, që s'ja di as kuptimin, as vlerën, as funksionin, s'ke si ta kuptosh që ajo lodra në dorë, kur e përdor si armë, është e rrezikshme, Lulzim. Nuk është Partia Demokratike lodra ime. Dhe kurse si nuk mund të jetë lodra jote, është shpresa çdo shqiptari, por ne nuk mund të jem kurse si.
3 muaj pas marrjes së mandatit, deputeti i PD-s në Elbasan, Bujar Muça, ka vendosur ta lërë atë. Ora News mëson se Muça i ka dorëzuar të njëjtën një shkresë KQZ-s ku kërkon të lërë mandatin e deputetit për arsye që ende nuk dihen. Ndërkohë KQZ-ja nuk ka tagër të merret me këtë çështje pasi kërkesa duhet çuar fillimisht në kuvend. Pas tij në listë vjen një kandidate femër, Elena Gjina, por nuk dihet nëse vendin në sallë do ta marrë ajo apo kandidati i katërt në listë Dritan Bici. Deputeti i Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet në qarkun e Elbasanit, Bujar Muça, ka dhënë dorëheqjen si deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Muça besohet se e ka lënë mandatin për arsye personale. Deputeti ishte renditur i dyti në listën e PD-ju në qarkun e Elbasanit, pas deputetit tjetër Shifra Kipi, përpara marrjes së mandatit në qershor të vitit 2017. Bujar Muça është marrë me biznes, ndërsa sipas formularit të vetë deklarimit të tij, bie në sy se deputeti Bujar Muça ka mbajtur edhe një identitet tjetër më parë, me emrin Luan, ndërsa nuk i kujtohej mirë se ku dhe kur kishte lindur, ku në krah të datëlindjes ka shënuar datën 5 gusht 1971 dhe në klapa ka shkruar me sa më kujtohet. Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet ka regjistruar në qarkun e Elbasanit 14 kandidat, ku kandidati pasardhës që mund të marrë vendin e Bujar Muçës është Elena Gjina. Elena Gjina ka mbaruar fakultetin juridik dhe ka mbrojtur doktoraturën në Universitetin Evropian të Tiranës, si dhe ka ushtruar detyrën si antare e Këshillit Bashkiak dhe nënkryetare e Këshillit të Qarkut në qytetin e Elbasanit. Gjatë vizitës së tij në Shtetet e Bashkuara, duke folur për sfidat e Ballkanit në lidhje me sigurinë, ministri për Europën dhe punët e jashtme, Ditmir Bushati, u shpreh se vendet e Ballkanit nuk po sillen si një rajon i vërtet në lidhje me aspiratat e integrimit dhe përballjen me situatat e ndryshme. Bushati vuri në dukje se kapitujt e bisedimeve me Bashkimin Evropian nuk janë të rëndësishme për shpejtësinë e integrimit. Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati, gjatë vizitës së tij në Shtetet e Bashkuara në konferencën për formimin e së ardhmes në Ballkan, u shpreh se vendet e Ballkanit nuk po sillen si një rajon i vërtet. Bushati theksoi se edhe pse të gjitha vendet e rajonit aspirojnë të integrohen në Bashkimin Evropian, jo të gjitha kërkojnë të antarësohen në NATO, si dhe qasja ndaj sfidave të ndryshme është e ndryshme. Të gjithë vendet e Ballkanit perëndimor aspirojnë të integrohen në BE dhe kanë patur një rrugtim të ndryshëm në këtë drejtim, me 4 vende kandidate në nivele të ndryshme. Në të njëjtën kohë, edhe nëse flasim për integrimin e Euroatlantik, është e vështirë të flasim për një rajon të vërtet duke patur parasysh se kemi disa vende antare si Shqipëria, Kroacia dhe Malizi, por edhe vende si Kosova, e cila po kërkon të ketë një marrëdhënie të institucionalizuar me NATO-n, vende si Serbia që qëndron në një tjetër pozicion, apo edhe Bosnja, e cila në 2 vitet e fundit nuk po avokon për të antarësuar në NATO. E njëjta vlen edhe për mënyrën se si vendet e Ballkanit perëndimor përballen me sfida të ndryshme. Bushati vuri në parë nevojën për të mos ngecur në ngërçin e kapitujve, pasi ato nuk përcaktojnë shpejtësinë e antarësimit të këtyre vendeve në Bashkimin Evropian. Ministri vlerësoi rolin e Shteteve të Bashkuara për ndihmën në lidhje me reformat në fushën e sigurisë, sundimin e së drejtës në ekonomi dhe çështje që kanë lidhje me zhvillimin ekonomik.